Artizanët shqiptar kanë ekspozuar në Panairin Zanart në Tiranë 10 produkte që dëshmojnë kulturën, identitetin e traditën shqiptare. Në fjalën e mbajtur në çelje, Ministri i Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit, Blendi Goxha, foli për nevojën për certifikim të artizanëve dhe hapësira që ju duhen krijuar pranë siteve kulturore, ndërsa vuri në duke mbështetje në dhënë. Artizanët shqiptarë në dëshmia më e gjallë e shpirtit ton krijues dhe trashëgimisë son mijëvjeçare. Artizanati është një prioritet strategjik edhe për Ministrinë e Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit. Këtë vit, pas disa vit ndërprerje, përmes fondit të artizanëve mbështetëm 47 projekte me një fond prej 30 milion lek të reja, duke përfshirë artizan punime me dru, gur, metale, kostume, filigran, tezgja, kulinari tradicionale, qëndistari dhe shumë të tjera, ku një fokus veçantë ka pasur pejçimi i diebërjes te brezat më të rinj. Në një botë që zhvillohet e ndryshon, nevoja për të qenë konkurruese e tërheqës duket se lëviz peshoren mes të ardhurave dhe ruajtjes së traditës, por etnografia Afërdita Onuzi solli në vëmendje rëndësinë që ka trashëgimia kulturore. Me trashëgimisë kulturore marrim informacionet më të pakontestueshme për nivelin e zhvillimit të qytetërimit shqiptar, veshja me xhublet, lloje të ndryshme stolisht të mbajtura nga gratë e burrat shqiptar, na dokumentojnë periudhën e qytetërimit i lirë e në vazhdimsi me jetën e hershme e më pas saj. Panairi Zanart synoi të lidhë ura mes brezave jo vetëm duke vlerësuar mjeshtrit, por edhe duke shkëmbyer ide mbi sfidat e artizanatit dhe zgjerimin e tregjeve të tyre.